Nderuar shikues, mirëmbrëma, jeni me edicionin qendror të lajmeve në Radio Televizionin e Kosovës. Ne vazhdim ju sillim disa nga titujt kryesor të zhvillimeve të sotme. Rezultatet konfirmojnë fitoren e vetëvendosjes. Analistët tonë se Kurti e bën lehtë qeverinë, por vështirë ka për presidentin. Pas humbjes së LDK-s, i jep dorëheqje kryetari Isa Mustafa, Nisma mbetet jashtë, kurse PDK i konfirmon qëndrimin në opozitë. Vjen reagimi Bashkimit Evropian, Borrell, Varhelleja, Llajça kërkojnë nga fituesi i zgjedhjeve vazhdimin e dialogut me Serbinë. Pavarësisht zhvillimeve me aktivitete të ndryshme kulturore e ushtarake, Kosova të Mërkurën shënon 13 vjetorin e pavarësisë. Edhe të hënën ka vazhduar procedimi i votave të numruara në faqen e KQZ-s. Sipas rezultateve, Lëvizja Vetëvendosje qëndron e para me diferencë karshi partive të tjera politike me rreth 48% të votave të fituara. Në vendin e dytë ka dalë PDK e në të tretin LDK, që ka rënë në gjysmën në rezultatit të zgjedhjeve të kaluara. AK-ja ka arritur të marrë mbi 7%, derisa Nisma Socialdemokrate nuk e kaloi fare pragun. Analistët tonë se Kurti nuk do të ketë vështirë të krijojë qeverinë, por do të ketë vështirë të zgjidhë presidentin pa një marrëveshje me njërën nga partitë politike shqiptare. 14 shkurti e rivendosi në vendin e parë Lëvizjen Vetëvendosje si parti fituese të zgjedhjeve me rreth 48% të votave. Partia në krye me Albin Kurtin në koalicion me Vjosa Osmanin ka arritur gati të dyfishoj rezultatin nga zgjedhjet e 2019-ës si pas shifrave të publikuara nga KQZ-ja. Partia Demokratike Kosovës është renditur si partia e dytë në zgjedhjet e së dielës me mbi 17% të votave, ndërsa LDK-ja ka dalë treta me një rënje të theksuar krahasuar me zgjedhjet e 2019-s në pak mbi 13%. Alianca e Haradinajt në këto zgjedhje arriti të fitojë më shumë se 7% të votave, derisa Nisma e Fatmir Limajt mbeti nën pragun e domosdoshëm për të bërë pjesë e kuvendit. Lista serbe në këto zgjedhje ka arritur të fitojë mbi 5% të votave në total, derisa të gjitha subjektet e tjera bashkë morën mbi 3% të votave. Në këto rezultate nuk janë të përfshira edhe votat nga diaspora. Sipas Arton Demhasajt, nga organizata Qohu, Lëvizja Vetëvendosje do t'i ketë më shumë se 55 deputet, megjithatë ajo nuk mund të krijojë vetë me qeverinë. Ai thotë se do të jetë më e lehtë se në zgjedhjet e 2019-s, sepse qeverinë mund ta bëjë vetëm me votat e komunitetit jo serb, por kaq të lehtë nuk do ta ketë për zgjedhjen e presidentit pa një marrëveshje me njërën nga tri partitë shqiptare. Tu mendoj që është kjo problem që Vetëvendosja, nëse ka tendenca dhe pretendime që po asipin nga partitë politike shqiptare më shku për me zgjedhje president, mendoj që ka më pas problem dhe nuk ka më pas kurum. E kjo në një farë mënyrë mundet me dështu procesin e dështimi procesit të dërgojnë vendin edhe njerë në zgjedhje të parakoshme. Gatishmërin që të bashkëpunoj me Lëvizjen e ka shprehur Qyshmërëm, lideri AK-s, që është kandidat për president Ramush Haradinaj. Për me kriju 2/3 nuk është proces i lehtë. Ne jemi të dërëshumë gra që të arrim një bashkëpunim me forçat politike që dëshurojnë me arrim 2/3. Me Vetëvendosjen nuk do të bashkëpunoj PDK-ja e cila të dielën vonë e bëri publik qëndrimin. Por vetë lideri Vetëvendosjes, kur e shpalli fitoren të dielën para mesnate, tha se koalicionin e kanë dhe ai është me listën e Vjosa Osmanit. Ky rezultat tani neve na konfirmon se nuk kemi nevojë, përveç se nuk kemi interes për ata të cilët duhet të reformohen në opozit. Edhe LDK-ja ka bërë të ditur se nuk do të ketë bashkëpunim me Lëvizjen Vetëvendosje. Një ditë pasi qytetarët hodhen votën e tyre, flet votimet dhe pjesa tjetër e materialit të ndjeshëm zgjedhor kanë arritur në qendrën e numrimit dhe të rezultateve. Pas kësaj procedure do të bëhet skanimi listës së votuesve, kurse ditët në vazhdim do të bëhet edhe numrimi votave nga diaspora, votave me kusht dhe votat që janë marrë nga ekipet mobile të KQZ-s. E gjithë kjo pritet të marrë kohë, andaj në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve nuk kanë datë se kur mund të përfundojë gjithë procesi. Janë kutit me flet votime që kanë arritur nga qendra të ndryshme të Kosovës. Përveç votave të subjekteve, në vend votimi janë numruar edhe votat e kandidatëve për deputet.
E mëngjesin e së hënës, një dit pas procesit të zgjedhor, në qendrën e numrimit dhe të rezultateve, u pranua materialin djeshëm. Në këtë qendër pritet të bëhet numrimi votave me kusht, votave të diasporës dhe të personave me nevoja të veçanta. Para kësaj, janë disa procedura tjera. Besojmë që brenda ditës së sotme, eventualisht deri nesër paradit apo në mesdit, do të mund të përfundojmë të gjithë këtë proces të pranimit të këtij materiali zgjedhor. Ky skanim për të bërë krahasimin e këtyre e pjesëmarrjes së votuesve në vendvotime të rregullta me qytetarët, me votuesit pra që kanë votuar në vendvotime të dyfishta, pra kanë votuar me kusht. Do të bëhet ky skanim për të parë nëse ka ndonjë rast kur na paraqitet një votues që ka votuar edhe në vendvotimin e rregullt, por edhe në vendvotimin me kusht. Por sa është numri votave që kanë arritur nga diaspora? Janë rreth 43.500 pagu të supozuara me fletvotime që i kemi pranuar nga zhvendit gjatë periudhës nga 2 deri me datë 12 shkurt, por nuk e dim akoma se sa është numri fletvotimeve brenda atyre zarfeve, atyre pakove, sepse kjo do të bëhet e ditur vetëm pasi të hapen ato dhe kjo besojmë që do të bëhet shumë shpejt. Në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve thonë se është herët të dihet kur mund të përfundoj i gjithë procesi. Për ta përcjell nga afër procesin në qendrën e numrimit dhe rezultateve, ka qëndruar edhe kryetaria KQZ-s Valdete Daka. E për të parë se si po ecë procesi i numrimit të votave në qendrën e numrimit, kemi gazetaren ton Artjana Matoshi. Artjana, mirë mbrëmë dhe na thuaj si po ecë procesi dhe deri kur pritet të përfundoj i gjithë procesi i numrimit. Mirëmbrëma Arzim edhe për juve në studio dhe gjithë shikuesve të televizionit publik. Si që the, ne jemi në qendrën e numrimit të rezultateve, ku po vazhdojnë të grumbullohen pra fletvotimet. Tashmë po thuaj se ka përfunduar numrimi i votave për subjektet politike. Ajo që ka mbetet do të është të dihet saktësisht se kur do të përfundoj edhe numrimi për kandidatët për deputet në këto zgjedhje të parakoshme. E këto detaje do të na japë zëvendësi i KQZ-s, zotri Valmir Elezi. Zotri Elezi, faleminderit për kohën. A mund të na tregoni në përgjithësi si po shkon procesi i numrimit në QNR? Po, këtu në qendrën e numërimit dhe rezultateve, aktualisht po presim materiale zgjedhore nga të gjitha komunat e Kosovës, proces që ka nisur mbrëm rreth mesnatës. Sa i përket numërimit të fletvotimeve, ky proces është mbyllur në vendvotim, pra në ditën e zgjedhjeve, dhe rezultatet pothuajse nga 100% e vendvotimeve janë publikuar në vefaqin e KQZ-s, po flasim për rezultatet paraprake të subjekteve politike. Ndërkaq sa i përket kandidatëve të subjekteve politike, gjithashtu edhe kjo pjesë e fletvotimit është numëruar në vendvotime, mirë po këto rezultate do të bëhen të ditura me shpallin e rezultatit të përfundimtar të zgjedhjeve, që do të bëhet disa ditë, po besoj më vonë pasi të bëhet numërimi i fletvotimeve nga jashtë vendit, fletvotime me kusht dhe votave të personave me nevoja të veçanta. Por nëse mund ta bëj publik që është sonte, të paralajmëroj se duke filluar nga dita e nesërme, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të filloj të publikoj formularët e rezultateve të kandidatëve, pra janë formularët e cilët janë plotësuar në vendvotim nga ana e komisionerëve tonë, pra se cili kandidat i cili ka qenë në garë për deputet në kuvendin e Kosovës, mundet që të mos pres shpallin e rezultateve përfundimtare nga ana e KQZ-s, dhe të shoh në vefaqet KQZ-s këta formularë, natyrisht se janë më mira fletë dhe duhet durim për t'i shfletuar të gjitha, por mund të shoh rezultatin e tij dhe të bëj statistikën e tij natyrisht duke u mbështetur në këta formular zyrtar të cilët skanohen nga KQZ-ja dhe ngarkohen në vefashën tonë. Zoti Elezi, ka edhe shumë punë këtu në qendrën e numrimit rezultateve, si që the janë numrimi kandidatëve për deputet, janë votat me kusht, votat e diasporës. Sa pritet që të marrë kohë i gjithë këtë proces, pra kur pritet që të kemi rezultatin përfundimtar? A kemi një datë për këtë? Është vështirë tani për tani të japim një datë, sepse pastaj mund edhe që të mos dalim brenda afateve, natyrisht se janë disa procedura të cilat KQZ-ja duhet t'i ndjekë në mënyrë që të vijmë deri tek shpallja e rezultatit përfundimtar. Njëra nga ato po zhvillohet tani, siç është të thotë,
procedimi i të gjithë materialit zgjedhur nga të gjitha vendutimet, pastaj është skanimi listës përfundimtare të votuesve, është i domosdoshëm të bëhet ky skanim sepse na ndihmon të bëjmë krahasimin e të dhënave të votuesve në vendvotime të rregullta me votuesit që kanë votuar në vendvotime të dyfishta, pra me kusht, me qëllim që të verifikojmë nëse ka ndonjë rast ku ndonjë qytetar ka votuar e përveç vendvotimit të tij të rregullt edhe në vendvotimin me kusht. Kjo procedurë është e domosdoshme të kryhet para se të fillojmë me numrimin e votave me kusht, votave të jashtë nga jashtë vendit dhe atyre të personave me nevoja të veçanta. Pasi të përfundojnë këto procedura, QCZ-ja mund të shpallë rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve. Por dihet që me shpalljen e këtij rezultati nuk përmbyllet procesi zgjedhor, pasi menjëherë subjektet politike dhe kandidatët kanë mundësi që të bëjnë ankesë të tyre kundër rezultatit që shpallë QCZ-ja, nëse kanë ndonjë pakënaqësi apo ndonjë vërejtje, nëse kanë fakte se duhet rezultati të jetë ndryshe, natyrisht se ato fakte duhet i paraqesen në PZAP dhe në Gjykatën Supreme. QCZ-ja pres si gjithmonë vendimarrjen e këtyre institucioneve, vepron në përputhje me vendimet e tyre dhe pastaj certifikon rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve. Me certifikimin e rezultatit përmbyllet procesi zgjedhor, pasi pastaj QCZ-ja njofton presidentin e Republikës të rast të ushtruesën e detyrës lidhur me rezultatin e certifikuar të këtyre zgjedhjeve dhe përmbyllet procesi zgjedhor. Faleminderit shumë zot Helezi për kohën. Atëherë faleminderit edhe juve shikues të nderuar që na ndoqët dhe këto janë informacionet e fundit ka qendra e numrimit të rezultateve. Artiana, falenderojmë shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Kreu i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa, ka dhënë dorëheqje nga ky post. Mustafa ka thënë se këtë vendim e ka marrë pas rezultatit të dobët që mori kjo parti në zgjedhjet e 14 shkurtit. Ai ka bërë të ditur se së shpejti do të thërras kuvendin e LDK-s që të zgjedh kryetarin e ri. Pas më shumë se një dekade në krye të Lidhjes Demokratike të Kosovës, lideri i këtij subjekti politik Isa Mustafa ka dhënë dorëheqje. Këtë e bëri të ditur vet Mustafa pas mbledhjes së kryesisë mbajtur një ditë pas zgjedhjeve të parakoshme parlamentare, ku LDK psoi humbjen më të thellë në historinë e këtij subjekti, themeluar para 3 dekadash. Mustafa ka thënë se para afatit të përcaktuar që i bie 60 ditë, do të thras kuvendin e LDK-s, ku pritet të zgjidhet kryetari i ri, i cili do të drejtoj këtë parti. Unë vlerësoj se Barti në përgjithësi objektive si kryetari i LDK-s për këtë që na ka ndodhë, pa marë parasysh që vetë nuk kam qenë në proces të zgjedhjeve, por duhet të arruaj LDK-n, duhet që LDK-n të fuqizohet edhe të rikthehet si forcë e rëndësishme politike, sepse i nevojitet Kosovës edhe na nevojitet neve. Mustafa ka thënë edhe se deri në kuvendin e ardhshëm, partia nuk do të ketë ushtrues detyre, ndërkaq nuk ka bërë të ditur ndonjë emër se kush mund të jetë në krye të LDK-s. Do të ulemi shpejt, do të bisedojmë në mënyrë që të shohim se çfarë interesimi kemi ne për kryetarët e LDK-s, sepse kemi pas interesime edhe përpara. Edhe ta përfundojmë këtë proces, ta gjejmë, themi një kandidat, ose të kemi konkurencë mes kandidatëve në mënyrë që procesit shkojnë sa më mirë. Isa Mustafa ishte zgjedhur kryetari i LDK-s në vitin 2010 në kuvendin e 7 zgjedhor të kësaj partie, derisa atko po mbante pozitën e të parit të komunës së Prishtinës. Lidhja Demokratike e Kosovës nga partia më e votuar në Kosovë për disa vjet, në zgjedhjet e 14 shkurtit, përveç se është radhitur e treta, ka psuar humbje të thellë madje edhe në komunat që i ka qeverisur. Në krahasim me zgjedhjet e vitit 2019, LDK mori 50% më pak vota. Uran Ismaili, sekretar i Partisë Demokratike të Kosovës, ka thënë se kjo parti e ka të qartë mesazhin e marrë nga qytetarët në zgjedhjet e djeshme parlamentare. Ai ka thënë se PDK do të bëj opozit. Ismaili tuti ka thënë se shpreson që institucionet të formohen sa më shpejt të jetë e mundur. Sekretari i PDK-s ka falenderuar qytetarët dhe veçmas mbështetësit e PDK-s. Pas kësaj humbje, ai ka thënë se është e sigurt që PDK-ja do të jetë më fort.
E pjesë e Parlamentit Kosovës nuk do të jetë nisma social-demokrate Fatmir Limajt, pasi kjo parti nuk e ka kaluar pragun zëdor. Në një konferencë për media Limaj ka uruar vetëvendosjen përfitore dhe ka shtuar se pavarësisht rezultatit, nisma nuk do të ndalë zërin e fuqishëm në kauzën në mbrojtje të vlerave demokratike e kombëtare. Kësaj here, nisma socialdemokrate nuk do të jetë pjesë e parlamentit. Por kjo gjë nuk do të jetë penges në ndaljën e zërit të saj të fuqishëm për mbrojtjen e vlerave njerëzore e demokratike. Kështu deklaroi kryetari kësaj partie në një konferencë për media pas zgjedhjeve të djeshme. Ani se këtë radhë nuk do të jemi parlament, por ne do të kemi hapësirat mjaftueshme për ta promovuar, për ta shtyrë e për ta lartësuar këtë frymë dhe këtë kauzë shërimtare. Kjo parti do të ketë angazhim tutje në temat që janë frymë saj. Ne do të vazhdojmë zotimet tona, t'i promovojmë e të kërkojmë të zbatojmë, si që është ligji kundër mohuesve të gjenocidit. Dhe do të përkushtohemi që padia kundër gjenocidit serb në Kosovë të merë rrugën e vetë. Lima i uroi fituesit e zgjedhjeve duke thënë se tash është koha t'i kthejmë punës dhe jo për të fajsuar njëri tjetrin. Nisma aktualisht ka rreth 2.6% të votave në nivel vendi. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken i ka përgëzuar qytetarët e Serbisë për ditën e shtetit, ndërsa i ka përsëritur Serbisë kërkesën e presidentit të SBA-s Joe Biden për njohje reciproke me Kosovën. Departamenti i shtetit mirëpret përpjekjet që qojnë në krimin e normalizimit të marrëdhënieve me Kosovën dhe arritja e një marrëveshje gjithëpërfshirëse që synon njohjen në ndërsjellë, do të kërkojë fleksibilitet dhe gatishmëri për kompromis nga të dyja palët, tha sekretari i shtetit të SBA-s në një deklaratë zyrtare. Edhe presidenti i Francës Emmanuel Macron i ka dërguar një mesazh urimi presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić me rastin e ditës së shtetit serb. Macron i ka përmendur Vučićit edhe dialogun me Kosovën duke i dhënë mbështetje për arritjen e një marrëveshje gjithëpërfshirëse, por pa përmendur njohje reciproke. Ndërsa diskutuam në Paris, unë mbetem i vendosur të mbështes përpjekjet në lidhe me dialogun midis Beogradit dhe Prishtinës, me mbështetjen në ndërmjetësimit evropian, me synimin për të përfunduar një marrëveshje gjithëpërfshirëse dhe përfundimtare që do të kontribuojë në stabilitetin e të gjithë rajonit, shkruan Macron në urimin e tij. Një dit pas zgjedhjeve të parakoshme parlamentare ka reaguar Bashkimi Evropian. Përfaqësuesi i lartë Josep Borrell dhe komisionari për zgjerim Oliver Varhelyi në një deklaratë përbashkët kanë thënë se presin nga qeveria re e Kosovës që të angazhohet në mënyrë konstruktive me dialogun me Serbinë. Bashkimi Evropian pret që liderët e rinë në Kosovë të angazhohen në dialogun mbi normalizimin e raporteve me Serbinë. Shefi diplomacisë evropiane Josep Borrell si dhe komisari evropian për zgjerim Oliver Varhelyi kanë lëshuar komunikat të përbashkët për shtyp me anë të së cilës porositet se rruga evropiane e Kosovës kalon përmes normalizimit gjithëpërfshirës të marrëdhënieve me Serbinë. BE pret që autoritetet e reja në Prishtinë të angazhohen në mënyrë konstruktive me qëllim të vazhdimit të takimeve të dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian dhe të shfrytëzojnë mundësinë para tyre për të arritur një marrëveshje gjithëpërfshirëse. Porositën Borrell dhe Varhelyi. Zyrtarët kyç evropian që merren drejt për së drejti me rajonin, nëpërmjet të kësaj komunikate, porositën se mirëpresin formimin e kuvendit, qeverisë së re dhe, siç thanë, emërimin e presidentit të ri të vendit. Josep Borrell dhe Oliver Varhelyi nënvizuan se Bashkimi Evropian do vazhdoj të angazhohet me autoritetet kosovare me synimin për të mbështetur Kosovën në arritjen e progresit të prekshëm në rrugën e saj evropiane. Kjo do kërkoj që Kosova të përparoj në reformat që dalin nga marveshja stabilizim asociimit, si dhe agenda e reformës evropiane, si dhe bashkëpunimin rajonal, theksuan përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian Josep Borrell, si dhe komisari evropian për zgjerim Oliver Varhelyi. Një reagim për zgjedhjet në Kosovë ka ardhur edhe nga emisari speciali BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak.
A i ka thënë se Kosova ka treguar maturi gjatë zgjedhjeve të parakoshme, drejsa ka treguar gatishmëri për bashkëpunim me qeverinë e re që del pas zgjedhjeve të djeshme për vazhdimin e dialogut me Serbinë. Zgjedhjet në Kosovë demonstruan maturi të institucioneve të saj, gjithë aktorëve relevant dhe partive politike. Qytetarët kanë bërë që zëri tyre të dëgjohet dhe tani po i shikoj përpara që të punoj me qeverinë në ardhje në vazhdimin e dialogut, ka shkruar Lajça. Ambasadori amerikan në Kosovë Philip Kosnet ka përgëzuar qytetarët për dalje në zgjedhje dhe ka thënë se ata kanë demonstruar përkushtim ndaj demokracisë dhe një vizion për të ardhmen. Ai ka thënë se Amerika qëndron në krah të Kosovës duke shpresuar në bashkëpunimin me qeverinë e re në momentin që formohet. Urime qytetarëve të Kosovës, të cilët kanë demonstruar përkushtim ndaj demokracisë dhe një vizion për të ardhmen. Amerika qëndron me Kosovën dhe ne shpresojmë të punojmë me qeverinë e re, sa po të formohet në qëllimet e përbashkëta të paqes, drejtësisë dhe prosperitetit, ka shkruar Kosnet në Twitter. Partin fituese e kanë uruar lideret rajonal dhe përfaqësuesit politik nga rajonit, të cilët po ashtu e konsiderojnë lart mbarvajtjen e zgjedhjeve në mënyrën të qetë e demokratike. Zgjedhjet e 14 shkurtit po vlerësohen si më të qeta dhe demokratike që janë mbajtur ndonjëherë në Kosovë. Liderët rajonal, duke përgëzuar Kosovën për këtë proces, kanë uruar edhe partin fituese Lëvizjen Vetëvendosje dhe liderin e saj Albin Kurtin. Presidenti i Shqipërisë Ilir Meta ka uruar qytetarët dhe klasën politike të Kosovës për shembullin e shkëlqyer të besimit të demokracisë dhe votës së lirë. Kosova hapi një faqe të re në rrugtimin e saj evropian dhe konsolidimit të shtetit demokratik. Urojmë që institucionet e reja që do të formohen përmes bashkëpunimit të udhëheqin me sukses shtetin e Kosovës për të fituar sfidat e të ardhmes. Edhe kryeministri shqiptar Edi Rama ka uruar vetëvendosjen për fitoren e së dielës. Përshëndetje të gjitha forcave politike në Kosovë dhe posaçërisht fituesve të qartë të zgjedhjeve lëvizjes vetëvendosje, me urimin që vullneti popullit të Kosovës të mishërohet në një kapitull të ri për Kosovën, me qeveri të qëndrueshme, dialog konstruktiv ndërpartijak, zhvillim ekonomik dhe social. Lideri Bashkimit Demokratik për Integrim në Maqedoni, Ali Ahmeti, ka uruar të gjitha partit për rezultatet e zgjedhjeve dhe kontributin e dhënë në këtë proces. Uroj vetëvendosjen dhe Albin Kurtin për fitore në këto zgjedhje të parakoshme shumë të rëndësishme për Kosovën, popullin e saj dhe të gjithë shqiptarët. Në çdo kohë dhe në çdo rrethan, Kosova bashkë me qytetarët e saj dhe institucionet kanë partner bashkëpunëtore BDI-n dhe gjithë shqiptarët e Maqedonisë së Veriut. Deputeti shqiptar në kuvendin e Serbisë, Shaib Kamberi, ka uruar Albin Kurtin e Vjosa Osmanin për rezultatin e zgjedhjeve, duke bërë thirrje që mos të harrojnë shqiptarët e Luginës. Për Luginën e Preshevës në veçanti dhe për shqiptarët në Serbi, në përgjithësi mbetet jashtëzakonisht e rëndësishme që institucionet e Republikës të Kosovës të jenë funksionale dhe demokratike. Shpreh përkushtimin tim të plot për të bashkëpunuar me institucionet e reja legislative, ekzekutive dhe presidenciale të Republikës të Kosovës që do të dalin nga zgjedhjet e 14 shkurtit. Partin fituese e ka uruar edhe kryetari Partisë Demokratike Shqiptare në Luginën e Preshevës, Ragme Mustafa. Kurtin e ka uruar për fitoren e 14 shkurtit edhe shumë zyrtar të partive të tjera në Kosovë e jashtë saj. Fushata elektorale dhe dita e zgjedhjeve mund të ndikojnë në rritjen e numrit të infektuarve me COVID-19. Kështu konsiderojnë infektologët kosovar. E brenda 24 orëve të fundit, si mbas Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, një person ka humbur jetën, ndërsa 178 raste të reja janë shënuar me COVID-19. Ka gati një vetë që mjekët kosovar janë duke u përballur me koronavirusin. Ani pse rastet e reja dhe numri të hospitalizuarve në përspitale ka rënë ditëve të fundit. Por situata mund të përkeqësohet gjatë ditëve të ardhme. Kjo pas mos respektimit të masave dhe distancës sociale gjatë fushatës elektorale si dhe gjatë ditës së zgjedhjeve në Kosovë. Infektologët kosovar paralajmërojnë shtim të rasteve me COVID-19. Sipas parashikimeve të deri tashmë pritet, po ta shohim çka do të ndodhë pas 10 ditë ose 2 javë, shifëm i prapë.
Ndërkohë, Ministria e Shëndetësisë javën e kaluar ka lecuar masat anti-Covid duke hequr tërsisht orën policore dhe duke zgjatur orarin e punës së gastronomisë. Këtë vendim e kanë përshëndetur edhe zyrtarët e komunave, ata kanë kërkuar nga qeveria që të vazhdojë me kategorizimin e komunave në bazë të ngjyrave. Na i kemi përshëndet që atëherë këtë procesin e ngjyrave. Në dhe në procesin ngjyrave është treguar i sukseshëm, bazuar në rekomandimet e kryetarëve të komunave, është kërkuar që me një proces të tillë të vazhdohet edhe në të ardhmen. Nëse numri i të infektuarve vazhdon të bije, një trend i tillë të jetë pozitiv, atëherë neve shpresojmë që do të takojmë me nivelin qendror në mënyrë që të shikojmë masat e reja, apo më mirë të themi liberalizimin e mundshëm të masave në të ardhmen. Asociacioni i komunave të Kosovës ka bërë kërkesë në Ministrinë e Shëndetësisë që t'i furnizojë komunat me teste rapide. Brenda 24 orëve të fundit, sipas Institutit të Shëndetësisë Publike në Kosovë, janë shënuar edhe 178 raste të reja në bazë të 2020 mostrave të marra. Po ashtu është shënuar një rast i vdekjes, ndërsa janë shëruar 267 të infektuar. E pavarësisht zhvillimeve politike procesit zgjedhor, Kosova të mërkurën shënon 13 vjetorin e pavarësisë. Zyra e kryeministrit në bashkëpunim me presidencën kanë organizuar disa aktivitete. Se çfarë do të ketë me 17 shkurt, e kuptojmë nga kronika në vazhdim. Çdo gjë do të filloj me ngritjen e flamurit të Kosovës në oborrin e qeverisë në orën 8. Një orë më vonë do të ketë homazhe nga liderët shtetëror te varri i ish-presidentit Ibrahim Rugova. Kurse nga ora 10, destinacion për homazhe do të jetë prekazi historik, vendlindja dhe rënja e komandantit legjendar Adem Jashari dhe heronjeve tjerë të kësaj familje. Kështu do të nisë mërkura më 17 shkurt, kur Kosova shënon 13 vjetorin e pavarësisë. Kjo ditë do të shënohet me aktivitetet të shumta të organizuara nga zyra e kryeministrit e presidenca. Manifestimi qendror do të mbahet në kazermën e Forcës së Sigurisë së Kosovës, ku pritet të parakalojnë ushtarët e Kosovës. Përgjatë ditës do të ketë aktivitete kulturore e sportive në përkomuna të ndryshme të vendit. Nga ora 18, është organizuar edhe një pritje ceremoniale nga ushtruesja detyrës e presidentes Vjosa Osmani. Do të ketë edhe koncert nga këngëtari Ilir Shaqiri, por edhe një të organizuar nga Filharmonia e Kosovës. Organizimet të ndryshme do të ketë edhe nga komunat veç-e-veç, të cilat janë obliguar të bëjnë zbukurimin e sheshëve me flamuj të Kosovës. Me ceremonisë solemne sot, Universiteti Prishtinës shënoi 51 vjetorin e themelimit. Tradicionalisht, Universiteti ynë ka përfaqësuar dhe promovuar vlerat më të larta të qytetërimit perëndimor, të cilat janë pjesë e natyrshmërisë historike të kombit tonë. Në këtë kontekst, UP-ja vazhdon të ketë rol prijes në lëvizjet shoqërore për demokratizim, zhvillim dhe qëndrueshmëri, theksoi rektori Nasser Sahiti. Për nder të ditës e universitetit si dhe për të vlerësuar suksesin e studentëve, u organizua dhe ceremoni pritëse për studentët të dalluar të gjitha njësive akademike të UP-s, të cilët u shpërblyen me mirënjohje. Të pranishëm në këtë ceremoni ishin menaxhmenti i UP-s, antarët e këshillit drejtues si dhe dekanët e njësive akademike. Edhe një lajm për fund, antari i rockbendit të njohur shqiptar të viteve të 90-ta Purgatori, Balton Berisha, ka ndruar jetë sot si pasoj e një sulmi në zemër. Berisha përveç si këngëtar, ka dhënë kontribut edhe në mediat kosovare si krijues si disa faqeve informative. Balton Berisha ka lënë pas vetës bashkëshortën dhe dy fëmijë. Të ndëruar shikues, kaq për këtë edicion të lajmeve, tani u lëm me edicionin special. Mirëmbëjtje.